Mirë mëngjes, mirë se erdhe përsëri në studio. Faleminderit, faleminderit. Ma çdo projektit, premtova Milotit që kena me bashkëpunu. Kënaqësi është edhe ne që të kemi pjesë në emisionin e mëngjesit. Faleminderit. Pas çdo projekti, pi bjen që punon shpesh, para 6 muaj. Para 6 muaj, e veç, bohët edhe shpejt edhe treta, veç. Edhe treta. Bojmë di se duhet. Tjera, po, jo. Duhet me pritë edhe 6 muaj tjera, po? Jo, ma shpejt ka me shku qëta, se kam edhe dy këngë të kryme, veç duhet me incizu edhe me... Bukur shumë. Por vëmendjen dhe fokusin e kemi vetëm tek One More Time, që është publikuar javën e kaluar. Po. Dikon para 8 ditësh, kam pas mundësin gjithë ata që pëlqejnë muzikën tënde, ta shohin, ta dëgjojnë. Muzikë ndërkombëtare. Muzikë ndërkombëtare, po, sepse gjitha këngët që ju sillni janë anglisht. Pse? Dëshira, me qenë, edhe Kosova me qenë pjesë e botës. Dhe si pritet, sepse po besoj në YouTube, ose ku dhe që i lanzoni, keni mësi me po adhe nga shikon, nga dhe gjonë, ma te... Pas, për fillime këmë dërgu muzikantëve shokve dhe ato e që tash mas juve, mas promocionit që kam urit shikushmeria, unë e mendoj. Edhe klipi, besa duket shumë interesant, po për klipin të flasin vetëm pak më vonë, po që shikusit e kanë mësin të ndjekin dërisa ne po flasim. Letë ndojnë pak tek kënga, nga të rego pak kush ka punu në këtë këngë? Këngë e kombo une, këngën e kene incizu në studio Visar Kuqit, Visari në një, është multi-instrumentalist, shoki jemi ngusht, me cilin e kom performu ma shumë se 1000 herë nuk e di asune. Shumë shpejt e kena kry këngën, me mrena 3-4 ore. Shumë shpejt se qaq lehtë o konë, qaq lehtë ka shku, edhe unë ju mu që ditë, qaq shpejt me shku. Incizimi edhe komplet, shumë jena knaqër. Ka dalë bashkë që shkena dashtë edhe, thank you, Viski. Visari është shoki... Bashkëpunon shpesh me Visari, një faqin një gjithë... A unë e kombo, a i ka punu më në Zanzi Band, ma shumë se njimi programe kena kënu bashka, kupton, se janë shumë muzikanta që kanë kënu në Zanzi Band, ama ajo është njoni prej kryesorve me disa tjera, me Nardin, Nesimin, Teumanin edhe Babuka edhe do disa muzikanta. Edhe shumë muzikantë tjerë që me dëvërtet t'jemi shumë t'lumë dur që i kemi edhe ne, po një kosisht të letë me bashkëpunu edhe për juve, si kurse me këtë këngë. One More Time, ku i ti dedikohet? Na të rëgo pak për tekstin. Pa, është... Duke që është love story, atësa e dëgjova. Ka. Dimenzione edhe majtës, djathës edhe vertikale. Varsështë që gjenë vetën, apo? Po, pa. Kishalon dëgjusve, letë vendosin ata qysh. Shumica mendojnë që është love story, edhe ajo është e vërteta, veç kujnë në drejtohet, letë vendosin dhe gjusë. Po, që shë drejtove? Që shë drejtoni jo? Unë e vertikalist. Po, ashtu që shë duket edhe vetë klipi. Po, mira. Mirë shumë, tekstin, kush është kujdes për tekstin? Unë, krejt e këmë varanzhmane. Gjithë qka keni punu? Po, ka dalë, shumë lehtë ka dalë tekstin, se... Nëse kujtohet për këngën e fundit që kombo, që kena folio, Always With Me, muzikën e kombo 2 vjetë, veç teksti s'ka dalë kur qysh. Për këto ka ikë, ka shku si uj, shumë shpejt ka dalë teksti. Do me thonë, ka pa diqka. Po teksti shkru aktualisht nuk është që e kini shkru shumë aherët, apo... Jo, teksti... Aktual. Mrena... Muzikën edhe teksti mrena një javë. Mas pari u gjithë për shkonë muzika, komponohet e une, e mandaj për melodi kryohet tekst. Dikush punon kundrëtën, mas pari tekstin edhe për tekstin kryon ma vonë muzikën. Krejt varet... Krej stilet apo mnyrës. Po, qështë ka ma lehtë. Po, së përdo me undoj, ju thasë që keni me realizu edhe keni me publiku shumë shpejt edhe projekte të reja. Po, e kom këngat janë gati, njona thiret Call If You Feel, a tjetra thiret Remind Me. Gjithë qka vetëm anglisht. Po thëmë, duhet me kuptu që jena pjesa e botës. Duhet me tregu që s'jena izolum, që ta shengena s'kena edhe duhet me përqaf botën. Ere në kalu me kemi folë pak edhe për këtë temë, sëpse edhe ju këni pas të rasin të ustani në vendet të tjera. Po, gjithë mon e kena, e kom qef sama shumë jarës të këtu e kom kënu Shqipni, Kosovë, 3000 herë, deri tash, 3000 natë kom kënu.
pak e kom hargju këtë teritori. E ke shpenzu. Po, ke, po eksploroni ko do të ketë ndonjë vend tjetër ku do të... Po, po duhet me bëllën disa, 4 projekte, edhe që ma kolaj mandej me menajmenta mu kontaktu në përëndim, ma kolaj se me 2-3 kong nuk, minimum 5 kong duhet me bëllë si pas. Për parësin... Që kom informata. Për parësin e keni jo, sepse këndoni në gjuhën angleze. Normal, normal. Ma shumica fëmijëve folin anglisht ma mirë se shqipta, që janë rritë me kompjutera, ti s'munësh... S'munësh me besu qysh janë në të marë nivelin janë të folë. Po, po, e vërtet, është kjo, e vërtet, shumë e vërtet. Mirë, le t'i kthehemi pak klipit, klipin e keni gjiru jo, kuangën e keni shkrujt jo, gjithë shka klipi është... Keni kujdes jo. Klipi është i gjirum në Tivard Malzis, është shetitore, edhe unë mendova këto me bo si një pjesë e klipit, jo komplet me lonë qështu. Edhe mandej dëgjova disa herë qysh po shkon me muzikën edhe shkoj kje shumë lehtë. Edhe mandej dërgova e kom një shok që ka punu në NMIK, ajo shqiptari i Kroacisë, Zagrebit, Aleksandr Shiroka, edhe ajo kon regjisor, ajo është plak që 70 vjetë ka, vetë si o kon gazetar edhe regjisor, edhe dërgova këtina që me ndonë. Aj, se aj ka pak është intelektual i madhe. Edhe aj këtëru, po thot, prite se djalin e kom në Montreal, ajo është regjisor, bash regjisor, me dërgua dhe tina që me ndonë ajo. Edhe ajmë ka thirë mas 10 minuta, po thot djali, po thot super, a unë e mendova që o të bo hajgare me mu. E manda e ka thirë djali në petë, manda e djali për thirë mu edhe, po ka njës me full francisht, tre zhelina të valo me dosu në ljubri, se unë e francisht nuk e di. A e të folë, kishe shumë, mirë, bo, do, do. Po thom, ani ko me lonë, po thot gjithë qush leqë ashtu, ajmë ka thonë, ajë djali rej që... Sështë e ditu, he, që apo... Hiq, është veç një gjirim, unë e tu ecë, edhe lampat që shë janë rrugës, zdo 10 metra, din që ki lampa edhe prej hijes, trupik, ama shkon me kongën, e ka butësine levizjeve dhe konga e butë edhe u komponu, shumë jo mikë nështë. Shumë i vetëmuar. Pa qaj o dhe... So knock one more time on my door. Me të vërtit përën shumë bukur edhe ndonjë e këto sa më tjeshta edhe klipet, po edhe pëlqenë ma shumë edhe e ka një ndjesi ma ndryshe edhe për njerës që e shumë. Po, e ki do klipet që janë shumë ngarkum, tepër ngarkum edhe në kat, edhe në... Këcime. Po, drona, mona, ama muzikë s'ka, a kuptonë, mendoj kërë muzika e dopt, Ato zbrastire duhet me bo me video editim, me efekte, me dojtës pak ma interesanta, kuptonë. Qështë për e doken këngëtar të ri, projekte të reja muzikore? Po nuk e di, nuk e di shumë janë to një, une nuk kuptoj muzikë që performohet playback, kuptonë, ato nuk kuptoj del një këngëtar, s'ka as benda, s'kërkon adje, Për mu nuk e ka vlerë, unë e dukë, deri sa nuk e shenje që të janë nërësit në skenë me vërtet në performu, unë e s'po kuptoj. Oshtë kultura shumë e pranushme që ta është në botë, ama për mu është një dimenzion tjetër cili nuk kuptoj. Unë e të me qenë super, ama unë e s'kom IQ, s'muj, zna është e më gjenë ratë, na kena mësu veç real me bo, real live edhe qashtë. Edhe kam bejt ashtu. Qëka që ju karakterizon juve, së dë mos sot, është edhe veshja? Këto, kjo është, kur e ki sponsor në Gjermani, është kolaj. Vla unë e kom në Düsseldorf, edhe a gjithë mund më blenë majica ndryshë. Bukur. A kjo është e princit, princik Rahmetlia këngëtari. Edhe që materiali është si dresi, kjo është pash për koncerte, kjo si dresi futbolisteve, është pa mukë, edhe shumë është mirë, por më njështë, a shumë është e lehtë, se une kom su muzikën prej vllaut, a e 2 vjetë ma i malë se une, a i ka pru kulturën shpi, edhe a i jeton që prej luftës, është atje ka 25 vjetë, edhe a i gjithë më blenë të sene për majicë, e kom një 56, se gjithdo koncert që shkon, a i më blenë një majicë. Bukur shumë mirë. Po, me koncerte si, apo shkon në për koncerte? Pa, që tash Prizren është kjo rock and blues. Do t'jesh i praneshëm? Ha? Do t'jesh i praneshëm, apo jo? Na kena bo pare hapje, një natë e kena bo muzikë, për stafin edhe për do
jam session atë që ka është. Jam kënë do muzika ndërkomtar, na bojshim edhe na, ma ndevishin edhe ta përzirë, bashkë bojshim, eksperimentojshim, e që arsye pse na kanë thirë, kryetari komunës e një nashtë 30 vjetë se jena taku kur kom jenë tu në Turqi. Edhe ai ka shije për muzika. Jo, ajo është. Ajo është. Kryetari komunës për drejtë. Shumë është, shumë nivelin e lartë, shumë nivelin e lartë. Nashta prej krejt kryetarëve të Kosovës deri tash. Edhe kjo, sosht i keqë i Prishtinës edhe e din, edhe shpendi ka dit ka pak, ama kjo është meraklijet kulturës shumë ima. Edhe e ka sponsoru krejt të projekte, projekti po, është bashkë dërën komtar, muzikant. Po, shumë vëmendur. High class muzikante e kam pru këtë vit. Mendoj ata, real performance, që shme thonjë. Performuesit live. A, shtu se që shikini qef shumë edhe jo. Po, këngë të tjera, flasim pak edhe për to, i kini të gatshme që ka kam betë dheri në realizim në publikim të tyra? Veç duhet me shku në studio, që ta që kena mësu sistemin sa ma shpejt me kry këngën, edhe besoj këtë, mrena disa mujve kome bo edhe dy projekte, shpresoj që vetë pa petë vina këtu, a petë vlerësojmë klipin edhe senet tjerë, që ashtu, bohet shpejt. Do t'jen edhe me klip apo jo? Po gjithë qyshve qysh klipë, kupton problemi është se kur teksti është pak më thellë, s'mune çdo regjisor me ta bo klip. A kupton se ta e ka një shablon, cake, a e bon si këtu, si për ato, duhet pak më thellë me hime, me analizu vibin, vibracionin. Edhe që ashtu ka nëjë herë makullaj, që ashtu vetë me bo diqka që është e përstashme për kongën, se me bo diqka që është bukur, veç spekap tekstin, spekap esencën, e kuptën? E qartë, po. Apo një është për, veç po një e një për tekstet shumë thela, apo jo, a du të jenë dhe është thela dhe që love story dhe të ashtë. Njëmi është që tash kjo Call If You Feel është pak ma leht, a i remind me është si kjo pak ma i thela. Pak ma i thela. Ma love story, me siguri. Po. Gjitha, sepse dorën zamër gjitha kongë të kanë... Kjo është pak ma shumë si party kjo, që vjen Call If You Feel, aje tjetër është pak ma deep. Janë dy loja, minor major akorde, janë dy, njënë është ma gëzushme, a tjetër është ma dhimshme. Ma sadëm. Po. Mirë, a du t'keni koncerte tjera, që shka me qenë vera se vjetë për i? Po, vera, si tash për tash me 4 tim jena në për ditën e pavarësis në Bon Stil kena me kënu. Bukër, pas dhe ditën. Për shkak gjuhës që e dina mi. Edhe, Independence Day, të e o festa ma e madhe Amerikanve edhe qashtë. Kena kënu për 25 vjetorin e Bon Stilit e temelimit edhe e kena performu mirë edhe në kanë thira fetë. Bukër shumë. Dhe në festival tjera, sepse vera do të nësjellë dhe shumë festivali, bësë... Po presim, jena hapër për bashkëpunime, kom thonë, në Tokio, ku të dush, Chicago, na jena gati, kënojmë kulturë ndërkombëtare dhe vetëm presim oferta. Mirë, faleminderit shumë që ke qenë në studio, gjithmonë knaqësi. Faleminderit, edhe une u knaqë. Presim për sëri, kur ti realizoni edhe kuang të tjera. Gjithmonë gonë, shumë faleminderit. Faleminderit shumë, a e të gjojmë kuang?